Si mos t'i gjithë që ja. Që të regojone, du më thosë, nuk është vetëm para. Kur Hoda e din, në tribunal të Hagës, kur ka ndodhë tribunalin dhe ishë Slobodan Miloševićit, stafin ambasadën në Holland është 100 fishu. Du më thonë, diplomat t'i ke pasë shpëndavë në për Hagë. Të na shfik ka vetë një ambasador me një shofer, herë botë shofera, herë shoferi ambasador. Du më thonë, e ki tangalë. Du më thonë, ambasadën, diplomat, diplomacin. E dyta, shpenzimet që i përmeni Leo, shpenzimet e krerëve të UQK-s, për atë dosin tonë që thamës me përmen, shpenzimet e krerëve të UQK-s, kur parashtojnë gazetarë qasin dokumenta zyrtare, halo pa u bo një orë ja këthen qeveria Kosovës, në emër transparencës. Prindon sa Adriu me vetë, që ka shpenzu në Macedoni, sot e kësoj dite nuk t'i jepin, e kanë denu ministrin e punëve të jashtë, prapë si jepin. Në më thonë, tjetra, Leo. Ndryshet, tre pjesë, janë dy diplomat dhe ambasadori, plus staf teknik që ka atë. Kur që heqë, në krasi me që ka Serbia, du më thonë ajo është kur që heqë. Nëse ka interesim, Leo, nëse ka interesim të shtetit. Nështë adhe së mune me shku mi marrë, vej foton. Ambasada për shka është atë? Leo, nëse ka interesim të shtetit. Kanë shkarku njërë në ambasada. Nëse të një men ka interesim të shtetit, ajo ambasad minimum i shdash me pas 20 diplomat. Nëse ka interesim të shtetit. Fillimisht, e kanë përhap friken, me dhe mek me gjukatë speciale, aden, zbën më marrë asë qeveria, asë kërkush, se i bojnë dëmë atyne. Aden, që se është të vërtit kjo? Bën, Vjosa Osmani, bën mos me dekretu kërë prokurorin, Albolena Agjiu, bën, si me thonë, më që me thonë, kërë prokurorë kriminel, kështë i poshër, kështë hajnë, kështë kështë, po kur vjen të gjukatë speciale, atë nuk bën më vëkur gjë. Atë bën veç nëjë dokument me mledhë dhe me aqu gjukatës për tjetër e nanë. Do më thonë, e kemi pa një qeveri shumë pasivë, tjetra, parlamenti. Ju e keni pas rasin, një ras, po du me hinë ta, ku parlamenti Kosovës ka kriju një komision për me hetu, se me thonë rasin e Gulenis, e ju në pagu 200-300 mijë euro, do më thonë, a ju në respektu drejtate njëri ju që në regullë është gjithë shka. Do më thonë, e kam bojë, kam pagu ekspertin dërkomtar, pse vla nuk e bojnë qëto me gjukatës speciale, jo me hetu gjukatës speciale. Veç me këshyra ka posë Vanesa, mi o referu nene të Hodaj, që tha, apo preket interesi shtetëror këto. Me marrë një ekspert në dërkomtar të pa anë shumë, letë vjen eksperti Amerikan, Gjerman, Suedes, qëfar do qoftë i pa anë shumë, letë bë një raport. Qatë raport, zonja Donika Gërvala, mundet më shpërdojnë për këtë ambasadat, që shtë botë, si me thonë, kjo punë. Asë një nga këto nuk është bo, dhe na në ryshe për i Sërbis që edhe mjekun, mjek t'ja ka që për i Sërbis, në ryshe për i kratve që ja ka që, si me thonë, krit që ajo ka dasht njerëzve të tyre. Na rizikojmë edhe një tjetër gjo, Leo, që është shumë rizikshme, nëse njerën nga këta denohet, hapi radhës i Sërbis është që në GND. Shtetet që janë kriju mbi krimet e luftës të vërtetu me për një gjukate dërkomtare, janë shtete ilegale, edhe këto ku më thirë Sërbia. Edhe votimin OKB, Leo, qëfar ndodhe, me qatë vota, me qatë proporcion të votave, mos të harrojmë, kanë me shëtzu epilogun e kësoj gjukate, edhe Kosova ka me hynë në rezolut, unë së pëthëm që kalon, a ka më mënu Serbia me përdojrë qëta ka më mënu. E kini, si më thonë edhe, e kini qeveri që keq me Amerikë, keq me Bashkimin Evropian, keq me rajon, edhe betejat e tila mund është me hup, të cilat, si më thonë, jalojnë një njollë të zezë, jo vetëm UQK-s, po edhe historisë të Kosovës. Pra, nëse që kjo nuk është interes shtetëror, une nuk e di që ka është interes shtetëror. Sotre, në një repri. Po e vazhdoj pjesë, sepse hapi një tezë shumë me interes. Unë me kohë kam potencuar që gjukata speciale do të veçmos që pjesën më të ndritshmet historisë modernet Kosovës ta një losë. Prandaj, duket që ne shpeshherë kemi mëri personale tjere tjere, po në rafshin kur bëhet fjalë për gjukatën speciale, për interesi nacional, du t'i te kalojmi këto. E vërtet. Nuk ka gjasa që, sepse ata nuk akuzohen, e keni vure, sa faqe ka akt akuza, nuk thot që për e dënoj u që kënë, po një ndërmarje të bashkuar kriminale. Ti tash, po... Unë e ti e dim... E qartë është, e qartë. Pra nda edhe u denuaj, miku im, Sali Mustafa.
për shkak të hierarkisë komandës e tjerë. Çështja është çe i bën kjo? A duam ne ta mbrojmë UÇK-n dhe mos kapim me emrat e individëve, apo duam të ti keq përdorim politikisht emrat e individëve dhe ta dëmtojmë edhe Kosovën edhe UÇK-n. Sepse po thotë qeveria po bën këtë në rast se dënohet një prej tyre. Dhe nëse ne insistojmë me nocionin tutje, krerët e UÇK-s, krerët e UÇK-s, kur në atë akuzë nuk akuzohen si krerët e UÇK-s, po shkon, si diçka tjetër. Po ne i dim se çfarë janë ata. Ne do duhet të ishim pak sa më inteligjent këtë pikpamje me, dhe ta heqim nga përdorimi me rrejt vetë krerët e UÇK-s. Sa drejtë ka ato për përgjithësim, ajo krerë. Kjo nuk vazhdoni kështu po e bëni ata. Nuk kam besim se këtu vetë diçka ka shkuptuar. Luftëtarët, është keq kuptuar si më thon procesin në gjykatë speciale, po mendoj që ky është proces për vërtetësinë, si më thon, e luftës sonë ose për historinë e drejtë, o burr. Ajo, si më thon, ajo është betejë politike. Po. E cila duhet më fitu. Historia nuk shkruhet në hag, as nuk rishkruhet në hag. Historia shkruhet në institut, po çatu s'po ka njerëz që dinë më shkru, çatu shkruhet në akademi. E cila del edhe kundër tyre. Këtë e kam insistuar. Qitoj institucione publike do të më shoj historia UÇK-s. Çatje, mbyllni syt, fitoni betejën se betejë është politike. Po. Edhe nëse na mendojmë që kjo punë fitohet vetëm në sallë të gjyqit, ne kemi gabu. Sa? Nëse na si shoqëri, Leo, si shoqëri ti ki për shembull mekanizmat e sallë të gjyqit. Edhe në sallë të gjyqit. Po, para së gjithë. Para së gjithash, patjetër. Po ne kemi pa për shembull një trup gjykues deri sot që mund ka friksu. Po, thonë, më ka friksu, deri sot më ka friksu. Po, pavarësisht asaj, na si shoqëri do të më bë, edhe si OJQ, edhe si shoqëri, mas pari do të më liru frikën, Leo. Po. Për besë me bo qëtë panele, di që ke pas shtirë, se zvjen kërkush me folë për gjukat speciale. Po, nuk flasë. Se thonë, kër i kanë hi, artan kulerët, neve na hi edhe një akët për besë. Dhe thonë, shqiptarë do të më liru për frikë, burë. Do të më liru me folë, se kur gjop, do më thonë, që kur është avokati, a mundet me mështim unë bërgë gjukata speciali pëse po flasë. Do më thonë, asë nuk përmenu me emrë, asë përmenu kur gjop, përmenu proces. Mire kiqë bu s'kam frikë. Po nuk kanë nevojë me pas frikë. Do të me pas. Sa, ju kisha nejmë bërgë. Kjo gjukat nuk ka asë një mekanizm të bikqyrës. Asë një mekanizm të bikqyrës, na du të me kiriju vetë mekanizmat të bikqyrës. Ju keni organizatën ndërkomtare, hoda i edin. Pikës 35 të akt akuzës, pra këta persona dhe të tjere që përmendën këtu, konsiderohen si ullheqës të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, pra edhe Sadrina është anë... Këtë akuzën e kanë për si ullheqës, për procese tjera gjysore që janë bëhë pika 35 akt akuzës, si ullheqës që kushtë. A i shtabi djetë që prej qëqorit 98-ës këta kanë qenë drejtuës, pra ullheqës. Qa s'ka pas luftë? Çështja është se atë ka akuzuar ty si UÇK apo si drejtues udhëheqës të një organizate kriminale si thotë atje etj etj. Kjo është lojë e dyfisht politike që e bën gjykata. Për të ikur gjykimit politik publik, opinionit publik.